kërkoj NOAS dhe nuk do shkëputem nga këtu derisa të kem një version zyrtar nga ky institucion financiar. Pas disa orëve pritje të gjatë në dyert e këtij institucioni financiar, ne arritëm minimumi të kemi një bisedë telefonike me drejtoreshën ekzekutive të NOAS. Ideja është unë nuk mund të jap informacion juve, domethënë kompania s'mund të disklozë informacion te një palë tretë. Domethënë Aliti e ka marrë atë informacionin që është një kredi që është për të shlyer. Po është kredi për të shlyer e dashur për fugoni që u lasi tip kolaterali ku është sot, sepse nuk është lënë kolateral, domethënë ne nuk kemi marrë asnjë kolateral furgon. Atëherë unë në një deklaratë notariale që është firmosur në 2008-ën, ku më përpara ka qenë Opportunity Albania. Problemi është që në zyrat tona nuk kemi asnjë deklaratë të tillë se jemi munduar ta investigojmë me zyrën tonë të auditit, se jemi duke u përpjekur dhe me notarin, por ai i shkreti pas ka vdekur, ai që pas ka notarizuar të deklaratën dhe ne nuk e gjejmë fare në zyrat tona. Stafi që ka qenë atko nuk është fare as gjikundi këtu, domethënë edhe drejtori i digës që ka firmosur, se këto na i ka thënë Aliti ka qenë në zyrat tona dhe na i ka treguar. Unë mendoj që është më mirë ta lëmë të trajtohet aty, duke qenë se jemi ne palë me Alitin. Çdo palë tretë është e pamundur të implikohet në këtë rast. Unë e kuptoj shumë mirë, por edhe kjo është puna ime. Po